Llojet e lëndime janë të ndryshme, tash po bisedojmë në përgjithësi për sportin, po veçanti për futbollin. Lëndimet sportive në futboll, domethënë kemi disa lloje. Këtu ke fillu prej lëndimeve të muskujve, të tendinave, të ligamenteve, deri te frakturat e thymjet e kockave. Domethënë lëndimet më të shpeshta edhe që ndodhen janë tërheqjet muskulare ose edhe tërheqjet e ligamenteve ose deri tek kutjet e të dyja këtyre. Zakonisht te lëndimet muskulare gjitha lëndimet ndahen në faza. Faza, domethënë grada e parë, 2, 3. Edhe aty pastaj menjëherë e dim edhe sa më gjatë edhe koha e rikuperimit. Lëndimet më të rrezikshme janë lëndimet e kokës, po që ndodhen shumë rrallë sepse në lëndimet e kokës mund me pas edhe deri te në fatkeqësi pak më e madhe. Ose tash po kthehemi te lëndimet që i lojnë më gjatë lojtarët jashtë fushave të sportit, janë kur pason ndaj multifrakturë të madhe ose një thyrje të një kocke, por që nuk është vetëm një pjesë e thyme, por ka shumë fragmente thyme. Pastaj vjen te kutjet e ligamenteve ose operimi i tyre. Edhe këto marrin kohë më gjatë, domethënë muskujt marrin kohë pak më të shkurtë, kurse kur kemi punë me ligamente ose operime të pasthyrjeve, këto marrin kohë më gjatë pastaj. Edhe kur nuk janë përgatitur, por edhe kur ka mbi ngarkesa ndodhen lëndimet. Mundën me qenë edhe ndërhyrjeve të forta që ndodhen në sport, por zakonisht këkputjet e ligamenteve, këkputjet e muskujve, këto nuk ndodhen për shkak të ndërhyrjes. Po këto ndodhen se natyrshmëria vjen edhe në lëvizje e gabume për shembull gjunit, kemi shumë lloje ligamenteve, tash varet, por zakonisht ku është më problematike është ACL, domethënë ligamenti kruciat anterior, që bën edhe koha e rikuperimit më gjatë, është dikon prej 6 deri në 9 muaj deri në kthimin në fushë. Është problematike për shkak se është ligamenti kryesor i gjurit. Edhe për atë merr një kohë edhe të lënë shumë gjatë, po edhe kur të bëhet rikuperimi nuk është çështje e thjeshtë, sepse na e bllokon shumë gjëra gjatë kohës të rikuperimit, për shembull humb lëvizja, humb forca, humbin sanat kryesore për me pas një funksionim të mirë të gjurit. Kjo vjen si pasojë, nuk vjen si pasojë ndonjë ndërhyrje, që më thonë ndërhyrje i fortë, por kjo futet natyrisht vetë, është një rotacion, mbi rotacion që ndodh te gjuri, edhe vjen deri te kutja e ligamenteve. Ndeshje janë okay, sepse është ndihma e shpejtë, aty është autoambulanca, nuk fillon ndeshja pas qenë autoambulanca. Edhe kur është autoambulanca, ata i kanë defibrillatorin në autoambulancë, edhe i kanë ekipin që duhet me qenë, po folin me rregulla, duhet me pasë, ndoshta edhe nuk i kanë, po me rregulla normale duhet me qenë defibrillatorin në autoambulancë, është ekipi pastaj që përbohet prej 2 ose 3 mjekëve aty. Në ndeshje janë në rregull, po gjatë stërvitjeve mungon edhe mjeku, mungon edhe defibrillatori.